Opozita i quajti tradhtar, betohen deputetët e rinj të kuvendit. Janë betuar deputetët e rinj të LSI-s të cilët kanë pranuar të marrin mandatin nga KQZ. Si nga Basha dhe nga Monika Kryemadhi, ata janë konsideruar tradhtar dhe për ta do të merret vendimi për t'i përjashtuar nga partia. Aurora Mara, Ylli Sheu, Enver Roshi, Edmond Rushi kanë thënë njëri pas tjetrit fjalët e betimit. Në fund Rushi ka përgëzuar urime dhe suksese deputetëve të rinj të LSI-s. Thank you.